Mirëmbrëma, ju themi gjithë atyre që janë pranë ekraneve televizive të Dukagjinit. Mirë se erdhët edhe sonte me edicionin më të ri të emisionit Pak pa thënë Natën e Mirë. Jeni me mua Genta Canën dhe si gjithmonë, prej nga e hëna dhe në të premt, jeni me emisionin Pak pa thënë Natën e Mirë nga ora 22:30 e deri në orën 12 pas mesnatë. Edhe sonte të nderuar me që kemi rezervuar një super epizod me tëftuar shumë interesant. Në pjesën e partë e emisionit të sonte, është një personazh mjaft interesant që është bërë pjesë e botës së medias për një kohë shumë të gjatë, por që me paraqitjet e saj fitoi edhe zemrat e publikut shumë shpejt. Me neve sonte do t'jetë Gentiana Osmani. Ndërkaq në pjesën e dytë të emisionit Pak pa thënë në Natën e Mirë në rubrikën Kush ka për të zhvilluar, një bisedë relaksuese si dhe lojra që e karakterizojnë në këtë rubrikë, e kemi çiftin shumë simpatik dhe goxha të dashur për ju që i njihni. Ata u thojnë shumë shpesh çdo kun bashk dhe çdo gjë e ndajnë bashk. Ai ka dekada që punon në media, ndërsa ajo është inspektore. Me neve do t'jenë sonte Arjan dhe Fjolla Havolli. E tani është kua që në studion e Pak pa thënë Natën e Mirë taftojmë Gentiana Osmanin. Genta, mirë se erdhe. Sa bukur po dukësh. Me na ndriçu kështu studion. Si e? A je mirë? Genta, mirë, faleminderit. Shumë bukur po dukësh. Gjithashtu. Faleminderit shumë. Si e Genta, po lodhësh? Mirë. Si po jetë jeta? Mirë. Mirë, pak me angazhime, pak lodhje, shumë kënaqësi me fëmijët, përgjithësi mirë. Okej. Po realisht, ku pe gjenë gjithë këtë energji, sepse e dim që je edhe angazhume, edhe me fmi, jo kopshti, jo ajo, merre, jo usmu, do me thonë kote fundit, po kemi kësi loj problemesh. Genta, gjithmonë thëmë, mas leti është në udorzu, e dim edhe vetë. Mirë po, zgjohem çdo ditë ju falenderu Zotit, që më ka beku me dy vajzat e mija. Në është tek ato minutat e partë më ngjezit e marë këtë energji, gjithmonë të qenë falënderuese. Mandej, kur e din që jënë përgjithsi e jotja e plotë, nuk e dhe qëfar të bësh. Shumë e vërtet. Kështu që dita ditës gjithmonë mundosh me qenë sa ma organizume, me organizu ditën sa ma mirë, sa ma me qku sa ma letë, edhe po kalojnë ditë. Okej, e përmenda Genta qysht në fillim të emisionit që nuk e shumë kohë që je bërë ndoshta pjesë e medjave, po na fol pak për jetën, si ndodhi, detaje ndoshta, pak më shumë? Faktikisht e kam thënë edhe ma herët, media nuk është diçka që unë e kam studiuar në këtë rast, ose e kam pas mendje me bodi ndoj herë ose me praktiku. Kam qenë në studime për ekonomi, mandej një periudhë kam punu në banka, kam pas kompani për shërbimet kontabilitetit. Mandej periudha kërë bëra nën, ajo i ndryshoj gjitha. E dinë edhe vetë, se je nën edhe vetë, ndodhë diçka brenda neve që thuaj se rilindim. Po. Dhe të bashkë me fëmin, shpesh herë them, lindim edhe ne. Dhe kryot një personaj i rritë, themi, ashtu brenda neshë, bohemi shumë ma ndishme, dhe duket se krejt, ma emocionale, dhe duket se krejt bota pikërështë cilët rrëth fëmive tonë. Ma ndihë edhe nonat ishe ndryshe, dhe prindrit ishe ndryshe, krejt kjo më bohemi me mërë një ide, në fakt, për me hapë një grupë për prindër. Ka qenë periud pandemie, dhe ishëm t'izolum në atë ku, me vetë faktin që e kishëm t'pa mundur me i taku live njerëzit, do të të me i taku përbal njerëzit fizikisht, ishin rjetet ato që në ndimojshin, do të të me qenë kontakt me njerëzit, dhe e kryova në Facebook një komunitet virtual, me amën prindërimi, bile kom pas në fillim më kujtojt një, në këtë ras një përshtypje, ishë bashkëshortit të më tha, pse tha prindërimi, pse tha nuk pëhap një grupë për nana. Thash, pëse a vesh nana të jënë prindë? Në më tonë edhe babalorët me do e mos janë jënë prindër, kështu që. Absolutisht, thash, a jemi dytë tash brandat në byllun, pandemi, thash, dytë mu angazhu për fëmi, kështu që, jo, tha mire ke, tha po mendova që nana të jënë ma aktive, thash, po sa po rri në telefon, po rënë edhe te, kështu që jemi prapërsysh njëjtë këtë pjesën e angazhimit në përjetë, edhe e hapa grupin, grupi filloj me lullëzu shumë shpejt.
Mandin kuadrët grupit ka rrjedh si ide me bua dhe emision televiziv. Unë ku marrë ftesë për një televizioni këtu në Kosovë, për me kriju si koncept, do të thotë, të njëjtin koncept me sjellë si emision televiziv, edhe e sfidova vetën si moderatore, edhe pse kum pas shumë dilema. Në fillim se ka qenë një botë komplet e re për mu. Bilëm kujtohet takimi me drejtorin, kur ma propozun si ide, thash, për nuk e di, thash, nuk kom punu në media dhe nuk e di sa muj me kry punën. Tha, të kemi pa në intervista, tha, se ti ke dhonë intervista gjithë kohën shkaku i grupet. Thash, për du të me pas ndryshim, kur je musafir dhe kur je moderator. Nuk ka, tha, dhe shumë ndryshim, tha, se të kemi pa që je e lërsh me para kamerës edhe kjo, tha, është një plus shumë i ma. Tha, pjesë tjera ma ndihon ato lullet që thoni i... Detajet e vogla që i përmirëson e jashton e në rrugëtim. Krijon atë mozaikun pasaj. Kjo ka qenë, domethënë, kyçja jam para 2 vite e gjysmë në televizion. Okej. Po si ka qenë, domethënë, edhe si eksperiencë në përgjithësi, sepse me pauza, domethënë, e dim që je në një pauzë realisht. Po, jam në një pauzë tash. Nuk po them që unë konsumoj shpejt ose u stresova shpejt, mirë po vajza e filloj klasën e parë në shtator, unë faktikisht prej shtatorit jam shkput prej televizionit, e që do të rikthejmë prapë. Kom dasht që sidomos këtë gjysmë vjetorin e parë, mos me humb asë një ditë sajë. E dim që puna përna, sa do që mundohemi me dhonë maksimumin me fmi, prap a i stresi punës, është e pa mundur mos me mbajt mendjen 1% caktume në punë kur jenë shtëpi, ose do të thotë anasjeltas. Do isha me qenë komplet e lirë për to, do isha me qenë mami 24-7, që mënyrën kur po i merra jo hapat e parë në shkollë, me qenë ti prezente dhe sa më afër. Me qenë prezente sa më afër edhe mos më pas, do thot, asni problem, asni ngecje të temi në këtë rast, edhe po besoj që u konë vendimi dur, sepse Luna po shkon shumë mirë, është shumë e knaqën me shkollën, po e dënë shkollën shumë, edhe jam rrjedha atë shumë tash, sa që po i friksona tash kur këthejmë prapë në puna, a ku me mujtë me menagju, po besoj që ku me menagju. Do të thone e përmendet që kur të këthejna, që po i bje, ki mu këthy shumë shpejt. Shumë shpejt, shumë shpejt. Jemi të folë për televizionin e njejta, apo do të ketë ndryshime, ose edhe për këtë faqin e prindrimit? Po besoj në televizionin e njejtë. Në televizionin e njejtë, do me thënë. E dim që kur e kryojmë një ambient i cilin a përshtatët edhe sidomos kur e ke stafin që të bëtë mandej si familje e dytë, e ki pak problem më u shkëput komplet. Rikëthimi është shumë majlet njëjtë në vend se sa do të me ndru komplet. Për me eksploru ndështë ose... Okej. Sa ka qenë ndështë sfiduse për ty, Genta, e gjithë kjo eksperiencë në tërsi? E thash edhe ma herët, me vetë faktën ndështë që s'ka qenë brenda ideve dhe pikpamjeve të mija për një tartë me qoftë larkët, sepse nuk e kam pas në mendja asë për një tarë me të larkët me qenë pjesë e media. Ka qenë pak sfiduse, ka qenë pak e rëndë fillim, mirë po këtë qeltërsim para kamerave, për një mendë e kam pas gjithmonë, nuk e di pse, ndoshta është diçka që o e ke ose ke. Është natyrshëm, do më tonë që fiks. Po ma merë mendja. E dinë edhe vetë pasi që je të njëjtin profesion. Dhe ma ndevi që kanë të e dashtë ma shumë. Kur e shef vetën që edhe po përmirësosh, edhe po delë gjdo ere ma mirë, shkon gjithmon të e dashtë ma shumë. Ka qenë pak e fështirë edhe pjesa e filimit, deri sa i kumësu krejta detajet e televizionit. Mikrofonat, kufjet, ndryqimin. Absolutisht. Kamerën. Absolutisht, tashme. Po agentën e ditës parë dhe agentën pas 2 muajve, të folë me këto kodet e televizionit, po habeqen edhe ata, kështu që. Okej. Mysafiri maj pa përstaqëm që e ke pasë në ndoshta në emision? I kom pasë, jo vetëm një, i kom pasë 3 të ftume, falë, i kom pasë 3 të ftume, edhe ku me ndu që ka me zgjatë emisioni, ko gja shumë, se 3 mysafire plus unë, ishte e para parë minutazha dhere në 25 minuta, i përgadita pytjet, dykon asë 12 minuta, 13, do me thonë asë 15 minutat të, që me bëhë dhe 30 minutat tje. Okej. Dhe pasi që emisioni nuk ka qenë live, po e ndërprim,
tash, pytjet ishte profesioni specifik, unë pytje nuk mësha me shpik prej vetës, as mi u këthy komplet se fëlshëm për një problem caktum shëndetësor, nuk mundesh mi u këthy privatisht me pytë se nuk keshke natyra emisionit e tiju. Nuk e di, dhe më thonë, e di që ka qenë ftof, mirë po mu më kanë dalë ndjerës, dhe dherën në fond. Ndoshta për moderatorin, gjeja mësë fituse, që existon është kjo, kur nuk fletë mësafiri edhe krejtë përgjigjet i ka me po, jo, ani, ndoshta. Si do mësë kur nuk mundesh me dalë prej temës shumë, nuk mundesh me shpik pytjo se me dalë komplet prej ati koncepti. Të shmenajt pikërish në atë koncept, ma ndeja dhe kur janë tema shëndetësore, tip, qka me i thonë, qka me pyta ekstra. Me kalumë personale, diska. Ekspertja shëndetësista. Këtu me to ka qenë eksperienca jote, në është ta... Shumë e si kleqme. Ma e si kleqme që kemë ujtë me pas të emision. E di që jemë tjërësit atë shumë, sa që se arroj kore. Wow. Edhe të e këqyrë orën gjithë kohë. Ashtë transmitu pasaj se emision, sepse për 12 minuta po përsoj që... Do është mizë gjatë storjet. I kemë dzirë punë gazetarve që i kërkoj falje. Se diçka ma ndej duhet me bo, me pa tjetër. Okej, po në gjarja në të shtakenta ma qesharake që të kanë ndodhë gjatë emisionit, që po besoj ka shumë, kështu që në cek në njënën ose të regonat. E kum pas një musafir, edhe atë musafir, Erdonita, cilë në kam pas gazetare, dhe në shumë mirë, se për këndë e kom fjallën, ishte ajo që ma gjatë musafirën, edhe tha, nesër e kemi këtë musafirë, tha, kemi kalu te për mirë, tha, se është motin media, tha, dhe nuk e ka problem farë, tha, dhe sa do minutash me pas, tha, e full, tha, shumë serios, edhe shkova unë shlira, ditë, tamam, pa pik derti në punë. Ullëm, edhe tash, një minut pa fillu gjirimi, unë ja të regoj një barculeta ti. Ka që e faja. Edhe momentin që fillojmë 3-2 një, aj fillojmë me qishë. E ndalëm një herë, dy herë, tri herë, dhe kësi po të këqyri, po më kujtojtë barculeta që ma të regojme dhe nuk përmoj me vazhdu. Tani e kishë shumë minutuajën e ndojme... Tani, a mundësh me nga të regojme dhe neve që atë barculeta që... Nuk kom kujtojtë, se unë i harëj për një ditë. Ka qenë barculeta, do me thonë që e kom një... E momentit të ndoshta, po. Unë si të ndojë një, mundohëm branda ditës me a të regu krejtëve, që me ndojme krejtë. E di që ka qenë shumë e si kleshme, se e kemi, si me thonë, nështë ta 30 minuta kanë shku tu që të suaj, e me zi a kemë një, se ma ndëju dash me, s'ke shumë ku asë me gjiru komplet intervjistën, kështu që kjo ka qenë pak ma që sharake që e mbaj me. Okej, prezentusja ma e mirë shqiptare? Si pas te? Ka shumë, ka shumë, njëra është për palë. Falinderit për komplimente. A veç që je këtu në emision, a? Njëra është për palë, jo, në kemë ta, besi që edhe publiku pajtonë me mu. Je ftyrë që të njohim shumë më ti, edhe je ftyrë jashtë zakonisht e dashur për gjithë publikun. Falinderit shumë. Se di, nuk kisha dashur me veçu. E dim që në këtë kohën, kur u transmitek e Big Brother, Arbana na panë betë ashtu si një moderatore, do të tëte pa konkurencë, që na impresionoj keme paracitin e saj, për ndoshta dhe formati ka qenë i tilë, që ka qenë shumë i shikum, dhe e kemi pa ma shumë, ndoshta, na është paracit ma shumë për para syve. Okej. Që nështa e kisha... Arbana Osmanin. Pajtohëm. Pajme dhe të një të më bjëmë. Genta, e kom një letër që tu me disa fjallë edhe që po du prej teje me kriju një ngjarje. Momentale, imaginare, diçka të tilë. Si vajzat e mija. Të momentit. Fillimisht, lexoj për publikun fjallët edhe mund është me fillu prej cilës do te. Mund është me hek edhe diçka nëse nuk të hynë punë, nëse duket nështa pak e vështirë. Fjale e parë, buskuq, maskar, marinar, gaz, guri, pasull, mjell, ndër, han, sfit edhe puthje. Mësë më thuj që doni më ka bo këtë zezë. Po, po, këto e ki... Dhurat. Dhurat prej doni, të shto. Dhurat speciale. Prej cilës mja njësë e gjenta? Ndo shta pi putis, mas mirdi.
Më i meshtu edhe fjalë tjera. Po, po, pa tjetër. Ok, edhe mi përdor këto që janë. Po. Do me thonë, brenda fjalis, këto fjalë me qenë, do me thonë, po. Prezente. Ishte një natë e bukur, me hanë, ku unë rash në gjumë, dhe atë natë pash një ëndër. Pasuli po zije në kuzhinë. Ndërsa unë shfryzova rastin, ta bëj grimin. Përdora maskar, buskuq. Perfekt. Buskuq ky, i cili nuk fshihet, as kur jap një puthje. Më pas, ishte sfidë për mua, ata lë pasulin në gjysë më të zijej, e të dalë. Apo të presë dërisa të zijen. E imaginon që gjitha këto i pash në një ëndrë të vetme, vendosa të dalë, sepse kisha nevoj të takoja një shoqe, e cila është plët gaz e hare. Perfekt. Mirë po, shkallave do të thotë tek banesa ku unë banoj, rëshqitani në guri dhe më doli qumi. Ama shumë e bukur ke. Vërtet, po jo, shumë e bukur. Pëlqej. Qysh me lidh pasullin me grem, tash. Qëtu është e senca. Ama e bukur ke, më pëlqej shumë kënta. E kina mësu me fmit këto... Po. Mi kriju storit imaginuarë, kështë që... Po, për mes fjallve. Sfida më e madhe që ke pasi në angenta? Kur e kum kuptu që gjatë rrugtimit, prindërimit, kom e qenë anë vetme. Ok. Kjo ka qenë është pjesa ma sfiduse gjatë tyre viteve. Sa është e vështirë me qenë, do shta nën, vetë ushqyse, po e quaj e është? Nuk është as pak e lekë. E dy vajzave. Sidomos në vendin ku ne jetojmë, ku faktikisht në këtë vend nuk të frotë, absolutisht asgjë, edhe nëse jetë në një familje normale, edhe nëse je vetme, edhe nëse je çfarëdo individi, nuk është as pak e lehtë. Mirë po të thash që motivin edhe vullnetin matë madhë ma japin ato. Kështu që vetë egzistenca atyne e bënë shtë gjë matë lehtë. Me qëfar para gjykimësh je përbalë genta gjatë këti rukëtimi, du me thonë? Sëpse tu e di që jemi duke jetu në një mentalitet të tilë qëfare është edhe patriarkalt në një farë mënyre. Edhe përbalhemi e ende, exakt. Nuk ka qenë vetëm fillime, mirë po për ata që më njojnë nga afer, e dinë se sa ndishme jë mund, e dinë se edhe sa her ma ndishme jë mbo prej që jë mbo nanë. Fillim jë mundu sa ma pak me ndëgju fjallë, në këtë rast, më ka ndimu edhe ishë bashkëshorti shumë, se e di që mas te për minat periuda ajë më ka shkru, edhe më ka thonë, mos i ndëgjë njerës. Ta shëtutje e din që edhe për mu edhe për ty kanë me folë gjithë shka, po kjo është vendimi joni për bashkë, të që nuk i nevoj me umarë me fjallët njerësve, se nuk qojnë askon, vetëm sa ta rëndojnë situatë në këtë rast. Edhe këtë gjë nuk ja harroj, absolutisht, se ndoshta duket gjë e vogël, për mu ka qenë shumë në atë kohë. Ndoshta një fjallë e ti, një këshillë e ti, ma ka ndru komplet, ma ndi edhe disponimin edhe njërën se që shumë i kumë pa senët. Edhe faktikisht nëse e kumë pa një koment, ose e kumë ndëgju një thashe thëmë, ose diçka, thjesht më kalon për shtypje ma pak, se sa më kishlon, ndoshta mos me pas asë këndo afer, ose mos me më folë. E kumë pas për krajnë maksimalit familjes, gjithmonë. Ata kanë qenë mështetja ja ma e madhe. Me vajze e mundu me, dhe më thonë, me dhonë sa ma te për të to, që mënyrën që ato mës me ndi këtë pjesë. Sa ka qene vështirë të kjo pjesë, po du më ndalë pak kumëtimin, ofta i lajmet të këtë vajza që dy prinder po divorcojnë në këtë rast. Si e kam prit ato? Vajzat në kohën kër na jenë ndoa, kanë qenë gati 6 dhe 4,
do më thonë 5 gjysmi ka pas Luna dhe 3 gjysmi Ema, dështa për faktin që ishbashortit i ka ra shumë othu, ka qenë othi me gjithkohën dhe ka mungu shumë shtëpi. Kjo, po e tham kushtimisht, e ka bo ma të letë këtë pjesë, sepse ato veç e mësu në atë rutinë, që babi nuk ka qenë gjithmonë shpe, kanë qenë gjithmonë me mamin, ma ndeja është ka shumë rëndësia dhe mënyra që është ndash. Për shembol, fëmit e tonë, vajzat e tona, nuk në kanë pa asë dhe njëherë të ugrindë. Nuk kanë dëgju kor, një fjallë, ose një, nuk e di, asë njëherë, asë njëherë. Dhe më thonë, kemi qenë shumë të kujdesshëm këtë pjesë. Dhe kur jemi ndaj, kemi të regu që babi tani do të ketë një banjes tjetër, na do të rrimi këto me mamin ku kemi qëndru dhe risot, sa herdoni, ose në fillim e kemi pas një avaj, një avun, sa herdoni, kur do që mërziteni për babin, shkoni të babi, kur do që të një me pa mamin, rrini me mamin, edhe ju në konë shumë okej me këtë pjesë. Besëm që kur nuk andodh, jem bot tashme 2 vjetë, me kërku babin e tëmve kur janë të unë, ose më më kërku mu kur janë taj. E kanë pësu qatë shpejt dhe nështëta për faktin që nuk kanë kalu periuda traumatike, të jeshtë të konë rutinët të mëve. Do të tatu e kanë marë si pjesë të rutinës edhe nuk, dheri tash fatë mirësish nuk më po asë kur falë ndryshimit e to. Pak po i frikson pjesës shkollës, se dim tash kur bot ke përzimja ma ndjej me nxanësa, me shoke, shoqe, kur fillojnë me ishkëmby historitë, aty pak friksojmë që me dëmës ka mundi ku pak. Tu fillu prej vajzës ma dhe mandej edhe vukla. Okej, po me sa po mëj me kuptu të me thone dhe ju jeni nda në mënyrë paqësore edhe asgjë nuk ka pas diçka aty që ka eskalu situatën ose diçka e tiju. Procesi gjyqësor do të thotë jemi nda me marveshje, nuk ka pas asë seansa, asë kurgjo. Më kujtojt ashtë për thë me humor. Më kujtohet kër ishëm seancë, do të thëtë, është mbajt vesh një seancë dhe aty jemi nda. Ta shumë pëtë ke ishbashortit tërkohon, a je mirë, edhe në të shë, po, edhe në pak kër i thëshin emrat e vajzave, unë disha pak e rëndume. Edhe di që i këna pas vish një shishe uje dhe pishëm e rajeron. Edhe u këthy gjukatë për në këqyrë. E di që ta shumë prekaj, se me siguri nuk ka pa qifte ka që me mirë kuptim, po thamë, thojza. Po i dim në arsujet e tona, që nuk kena mujtë ma tepër me vazhdu lidhjen, edhe u këthyja, edhe për një moment thash, po na qëtë jashtë, edhe për ndërfrejnë kuptim. Po me ndonë që po pojmë hajgore. Ta ma me na thonë, qajnë të lidhju këtë. Kështu që kjo është e mira, dhe shkonë edhe një këshilë, ndoshta për krejt qiftet, me u mundu sa ma shumë mos me eskalu, sidomos kur kje fëmi. Adën më mundu mi rujtë fmitë maksimalisht, më sarë që ata fmi, kur jëmë bo prej dashnisë. Dhe vishë duhet me kujtu këtë pjesë, dhe jo gjithmonë me kujtu vetë momentet e këqia, po dësh me kujtu që aty ka pasë edhe momentet mira. Dhe të thëtë, nuk të ka detyru kërkush me u lidhë matë person, nuk të ka detyru kërkush me bo fmi matë person, nuk të ka detyru kërkush se në rastin të me qenë 13 vjetë e lidhën matë person, se është e pa mundur me nuk mundet me qëndru askosh me zonë. Do shta një dit, një muj, një vit, po ma te, por nuk besoj që qëndron askosh. Do të gjithmon me i marë për asysh krejt gjanat e mira dhe thjesht nuk shkon, qëfar dhe që janë arsujet, shkëpo të, por gjithmon ruje atë komunikimin vetëm shkaku i fëmive. Fix. Ndolimi pak edhe tek familja, po jo familja e realisht jo tek vajza, sepse për vajzave vesëm se folëm, po si që ndronë raporti jëtë me vlaon, Dudën, reperin, do më thonë, shumë të një orë? Prej që kanë ardhë vajzat, po më bojnë konkurencë, dhe tash. Jënë disa video i ke po humoristike në për që qarkullojnë në për internet. Do më thonë, në hapi telefonën, edhe ajë thotë, ku janë besat e dajës? Thëm pas, për dëmë pak me folje mu. Edhe harë nësë me të pytë të si e të ja, qëka e të bua? Hej, qa bune, dënë për, ku janë si i tira me folje? Po, edhe janë gjendje me folje 3 orë, 4 orë. Dë më thonë, aj përgadit, bënd diqka, dele, shetit qenën që e ka, këthejet, nuk jam nalë telefonin vajzave të mija. Po, dhe nuk ka faj, se edhe me mu, aje mirë si e, që shkoj dita, qka me folë ma të për? Këtu i tregojnë loj storja, absolutisht. Adha i tregojnë loj storja, dhe ndalën edhe detyrat i bojnë, e jalëshojnë kamerën. Adha daja, po ishe, a i kombo mirë, se jetën Liverpool, a i.
dhe i ka taku shumë rallë prej kohës që kanë lindë. Raporti në këtë rast, unë thëmë vëtë që ka është forcu, se momentin kër e shëtë dhe të që vajzat e mija jënë qashtë lidhuna me të, je falëndëru se edhe 2 herë, 3 herë, 10 herë ma shumë që e kjeni vloa, edhe që e kanë atë një do. Kritika ma e shpesht që e merë prej ti? Prej ti? Motër shumë bre po qatë story edhe po të nalu. Ok. Ajo shumë direkt, kështu që se ka problem. Jo, nuk shkon të tërkon me... me i shfaqa të halët për ty, për ta thët direkt. Okej, e mirë kjo. Gjen, ta falimderit shumë, se koha veç iku, fluturoj, edhe pse më kam bëjtë dhe shumë pytje pa t'i bo, po shpresoj në një të ardhme të ofert, do takohemi sërish, edhe me i shpalos pse jo gjitha ato eksperiencat ose edhe projektet e reja që do t'vinë shumë shpejt. Falimderit ty për ftesën, edhe unita jashtë zakonisht rehat, dhe jashtë zakonisht mirë, dhe po të përgëzoj për emisionin, e po shpresoj që edhe ti do t'jesh musafire i mjën, shpejti. Pa tjetër, kjo ke mirë se para publiku të me dhënë, mës me iku në kërkojnë. Publik është të bona ftesën, dhe vetëm ta dërgoj atë pjesën e shkurt më ndihë. Falimderit shumë, Genta, shumë suksese edhe në të ardhmen. Falimderit. Shikues të nderuar, është koha për pak publicitetet dhe rikthejme me një herë me pjesën e dytë të emisionit tonë, me rubrikën Kush K, vazhdoni të qëndroni me ne.